Në qovë se qeveria e re i jep vetës epitetin reformues, atëherë gjëja e parë që duhet bërë është kthimi i besimit tek institucionet. Analisti Ismet Ramadani mendon se prioritet duhet të jenë reformat në prokurorinë publike dhe departizimi i gjyqësorit. Ramadani thot se pikat e platformës së partive politike shqiptare nuk duhet të shihen vetëm si diçka e thjeshtë e shkruar në fletë, por si diçka që duhet patjetër të zbatohet gjatë mandatit të qeverisë së re. Të krijohet ambient politik pozitiv pra në harmonizimin e marrëdhënieve ndëretnike, duke implementuar pra deklaratën e partive politike shqiptare, kuptohet si materje e cila në levizje implementohet, duke i pas parasysh edhe afatet të cilat do t'i përcaktojnë partnerët e koalicionit. Është e qartë se një nga prioritetet kryesore të qeverisë së re duhet të jenë reformat në sistemin gjyqësor, thot profesori Jove Kekenovski. Si pas ti, kabinetin e ri qeveritare pret një punë lodhshme dhe shumë serioze, për shkak se në Maqedoni për momentin nuk ka fushë që nuk është me prioritet. Gjëja e parë që duhet të bëhet është të vërtetohet se si është gjendja me financat, më saktësisht të shihet se sa i madh është borxhi i Republikës së Maqedonisë. Në këtë kuptim, unë jam i sigurt se nuk i dim numrat e vërtet, por do t'i mësojmë së shpejti. Ramadani dhe Kekenovski pajtohen se administrata publike dhe mediat si krijues të opinionit publik në shtet duhet të hiqen nga ndikimi i partive politike, duke u liruar nga presionit të cilin e ushtrojnë ato. Këto janë vetëm një pjesë e vërejtjeve të cilat vite me radhë përsëriten nga ana e Bashkimit Evropian dhe NATO-s.